Problemet për cilësinë e bukës nuk ngrihen vetëm nga shoqata e industrisë përpunuese të miellit, por edhe nga vet konsumatorët. Vetëm në muajt e parë të këtij viti 53 qytetarë janë ankuar pranë zyrës së mbrojtjes së konsumatorit. Bëhet fjalë vetëm për ankesa nga qytetarët e Tiranës, aty ku presupozohet se monitorimi është më i madh se në periferi. Po sa të hapësh buka fillat të rmohet, që të gomë pra që këto elemente mungojnë e, pra e, e, e një buget, buget buget Për të guka, që një veli i proteinës nuk është i pëllot, një i magnezit, një veli e ekri, një veli e nuk jem të të tëta. Era nuk oshtë ka këtë këtë jeshtë vizuale, nuk oshtë ka këtë jeshtë këtë jenë i bugët, në shkënës me bugët reqenale, bugët në të Do të përkëshme do, do të shoshtë të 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 dhe kjo në të tregon se mundu e shumë nga element. Kesh është ku përfshjet edhe cilësia jo e mire bukës bën që të lindi një sërësë mundjesh në organizmin e njëriot dhe numri të prekurve ka ardhë në rritje vitet e fundit. Shkëmbim informacionin edhe për njës të cilët në tjallë shtrohen në për shpitale, marrin në kontrol dhe vizita dhe në nga shkashet pa del edhe mos u shyria e mirë nga cilësia e bukës. Shmundjet e anemisja rritur me 17% vitet e fundit Shqipëri, obeziteti mbi peshën, smundjet një pjesë smundjeve kardiake. Klan Plus ka ngritur ditë më parë dhe shqetësimin e miellit të biskotave me nivel proteinash në 12% që importohet nga Serbia dhe që përdoret për prodhimin e bukës, duke e bashkuar me kimikate të tjera. Autoriteti kombëtar i ushqimit në bashkëpunim me institucionet të tjera ka nisur një aksion kombëtar për kontrollin e miellit, ndërsa zyra e mbrojtjes së konsumatorit bën thirrje që rastet e konstatuara të ndërshkohen. Të marrin në kesh të konsumatorit, mos e marrin dëshirtarët e tyre, mos e ndukosh të thiesh për ta mbajtur dhe për të thënë se u do bëj diçka, por duhet të çuar në laborator të përkatës së sigurisë ushqimore për të parë se këto importues, këto prodhues, këto proponues, çfarë çësie japin tek konsumatorit nëpërmjet kësaj buke masive që nxjerrin në treg.